Top Channel largon Olca Muhamedi nga emisioni dashurisë në shtator, producente emisionit Lori Hoxha dhe prezantuese Ori Nebiaj. Pasardhjes në drejtim në Top Channel nga vetë trashëgimtarët Hoxha ka patur shumë ndryshime në programe, por dhe në staf. Por nga burime brënda televizionit, mësojmë se të tjera ndryshime pritën në sezonin e ri. Bëhet fjalë edhe për emisionin e dashurisë, të cilin Olca e nisi si një rubrik në E Diell dhe më pas e ktheu në emision. Por edicioni 2 dhe i 3 janë diskutuar publikisht si rënje niveli dhe përfshirje personazhesh që dëmtuan etikën e një televizioni kombëtar. I programeve elitare që krijuan standarde në mbar trojet shqiptare në mediat elektronike. Burime bëjnë me dije se vetë Top Channel po rinovon formatin duke larguar Olca Muhamedin dhe produksionin, po e merë në dorë Lori Hoxha. Tani ka shumë shanse që emisionit t'ingjesoj formatit original, Uomini e Done. Duke ditur dhëmsurin dhe përkushtimin që Lori do derdh në një prodhim të shtëpisë së saj, të njëjtat burime zbulojnë se Lori Hoxha do të vijë si producente në vend të Olca Muhamedi dhe në vend të Bora Zemani do të vijë Ori Nebiaj. Ori me përvojë jo vetëm në moderim, por dhe në gazetari pritet të jetë një aset dhe referim për një rritje standardi të një programi që degradojë në reality show me sharje ofendime, rrahje mes konkurentësh, por dhe ofendime të konkurentëve ndaj opinionistëve të emisionit. Ndryshimet të mëdha do të ndodhin, kështu le të bëhemi gati me telekomandë në dorë.